A isë një turp që fatë këtë si shto dëshë me marë pjesë, ajo salë nuk tje pas pak nërë, një këshilë i bëmë si me kënë në 36-ën, në për bira, në për skuta, ku presupozohet që i shteti është në kamë dhe ka jurisdikcion për me shfrytëzu bashkinë dhe çdo mjet tjetër demokratik. Të dyja palët bërtasin Amerika, po ato zgjedhje s'kishin asnjë lloj lidhje me demokracinë amerikane, aq më pak me pretendimet e tyre. Me pa të thallë, më bani për shtypje fjala betimit, në nderin tim betohem. Pjesa më e madhe në thallë kanë probleme shumë me nderin, me intelektin e tyre, me mënyrën se si janë zgjedhur. Nuk e di se si do të shkojnë punë, unë besoj që kjo është linja një fëmijë të vdekur, nuk mendoj se ka më shku gjatë këshill. Jam shumë i kënaqur që ta kenë jetën sa më të shkurtër sepse është ilegjitim. Kam qenë tani jetën socialist, do të jem tani jetën socialist. Nuk kam asnjë lloj gjaje kundër Partisë Demokratike, po vetë jeta jeme më ka bërë që të jem më shumë social. Se sa i krahu djathtë ku bazohet politika djathtë. Por ky këshill sa të ishte me të vërtet pjesa më e zezë e më e turpshme e të majtës shkodrane, edhe shqiptare pa diskutim. Rama nuk është se duhet thjesht mik, Rama duhet më zhduk një sate më parë, por duhet më zhduk bashkë me gjithë modelin e rilindjes që na ka instalu në çdo instancë. Jo vetëm qeverisë, po ku ka zyrat shtetit, ka instalu modelin e tij, është modeli më i degraduar social që mund të ketë një popull. Rama nuk ka promovuar Bizvjardhën, Rama ka promovuar një kampion sportit për interesat e tia, sa i për Bizvjardhën nuk ka pyt mandaj mrapa. Unë kam qenë një kampion dhe ati ka shku shumë mirë që një kampion, një figurë e sportit, tjetë nga në të majtëve. Nuk më ka banë një Rama, i kam banë një Rams. Në që se do në me marë ashtu. E para, e dyta, të Rama kanë pas besim dhe shpresë edhe shumë djastë. Rama na tregoj shumë mirë kush është. E vetë mja gjë e vërtet që ka thënë e Drama, ditën e parë parlamentit, arë që ka thënë nuk kini pa gjë akoma. E me të vërtet s'kishin pa gjë, me të vërtet nuk kanë pa gjë këj popull akoma, se qarë kategori njërët pas ka qenë e personash. Unë një jam, une nuk kam noshtë anë e peshtë male, nuk e di, por une do t'jem një za, noshtë adhe i mbytën, në pislekun e politikës të majtë dhe pazareve, por gjithsesi do të jemi një za. I fuqishëm me baza dhe me fakte, ku shpresoj që ti kemi edhe 2-3 vjet mbrapa me mndigju, ata 2-3 vjet mbrapa të mundon t'ja shpjegojnë edhe 2-3 vjet të tjerë, sepse ky popull do ndërgjegjësim. Për maskarallëkun që po i bëhet jo vetëm qytetit ton, dy arsye na kisha pse isha unë në sallfat. Dy arsye na vetëm. Arsyeja parë ishte sepse një përgjithshmërinë morale ti shërbej qytetit tëm. Dhe e dyta është të respektosh ato njerëz që kanë shku për me më dhënë votën për mos zgjedh në atë këshill. Dhe asnjë lloj gjaje tjetër nuk mban, asnjë lloj kompromisi nuk mban që ne të jemi në atë këshill bashkëk ilegjitim. Sepse nuk mundesh me bëj aty një palë zgjedh ku marrin 5% e zgjedhësave atje dhe ta mësh ta uzurpash bashkinë, ta bësh si më kanë prom private. Se kështu ka përfunduar bashkia, më kanë prom private tash me mendimin e këtyre. Prandaj inshallah ka jetën sa më të shkurtë kjo situatë dhe kjo këshill. Për këshill e mumrën. Edhe sot bile pati një përpjekje që më lënë jeshta votimit, një përpjekje ordinere, por ju thash një frazë shurt, këtu më keni. Ka marrë me forcat e mija dhe këtu dhe këtu më keni, nuk do t'ju la. Do t'jem një zatë në është e mytën, bo do t'jem një zatë që do të mri atje, ku nuk ju mërmen një ju. Që ven e gishtin kokës mirë, kur të bani ato votimet, edhe ato shkeljet, sepse tesh këshillin a jep disa drejta që mundena me shkuat në një sasa më të larta.